Njës për vonesën ishte një problem teknik. Do t'ja fillojmë edhe herë nga fillimi, pra jemi te fjala besa, është një fjalë endemike shqiptare, një fjalë e fondit shqiptar, e gjuhës shqipe dhe përkah pasunia dhe shtresat e mëdha kuptimore që ka kjo fjalë, ka qenë dhe mbetet një fjalë shumë e studiume dhe me shumë interes. Unë mendoj se në asnjë në gjuhë, sidomos në anglishtën fjala promise, nuk i molon të gjitha drejtimet kuptimore dhe në shtresat kuptimore që ka kjo fjalë shqipe shumë specifike. Dhe ne këto pa dasht me derdh në një erudicion, mendojmë se duhet të kemi një qasje historike gjuhësore dhe një qasje historike po themi ne kulturore ndaj kësaj fjale. Kjo fjalë ka disa kuptime, e ka edhe kuptimin promis, pra unë premtoj dhe e mbaj fjalën me çdo kusht, pra pa asnjë shtërngim përveç shtërngimit që mban ndërgjegja ime dhe akti i vetëdijshëm me anë të cilit unë e kam premtu diçka ose e kam dhënë fjalën për diçka, por në gjuhën shqipe dhe siç del për shkak nga dokumentat e kodit zakonor që ne e njohim me emrin kanuni i Lek Dugagjinit, fjala besa ka jo vetëm kuptimin e një fjale dhënë, një kontrate gojore, por ajo ka edhe kuptimin e garancisë. Pra, unë jam në besë, do të thotë, unë jam i garantum prej dikuj tjetër. Dhe gjatë kësaj kohë që unë jam në besë me dikën tjetër, unë e kam jetën e sigurt, pasunin e sigurt, edhe nuk e di se çfarë tjetër. Por, fjala besë ka edhe kuptimin tjetër shumë të rëndësishëm, që është kuptimi i azilit. Pra, ne dim se në mesjet disa institucione, disa kisha, disa katedrale kanë pas të drejten e azilit, që do të thot a njeri që futet mërën atësaj nërtese. Këte e spjegon mirë dhe Viktor Hugo për shkakun tek romani i tij famshëm Katedrala e Shënëmërisë Parisit, se ai njeri që futet mërëna katedrales, pra e anullon veprimin e ligjit mite. Dhe fjala besa ka pas në këtë kuptim. Pra, në qofë se një njeri i ka ranë bes dikuj, atëherë ai person që e ka pranu që ta marë në bes, që ka pranu që edhe ta mbroj, pra jo vetëm atë, po ta mbroj sikur edhe me sakrificën e vetë. Pra, të vritet noshta ai dhe ai vetë, por besatari, ai njeriu që i ka ranë bes, nuk mund të vritej. Paka shumë pra, ne i dham disa kuptime të cilat nuk mendoj se janë në gjuhën angleze dhe nuk përfshihen te promis, por fjala promis do të thot një farmase që pra besabes, pra a kemi nevojë me shku te noteri apo jo? Kemi nevojë me nënshkru diçka që t'jemi në rregull para ligjit edhe ti të mos kesh domethënë hapësina për me dalë nga fjala. Pra, në botën shqiptare, fjala bes është një fjalë që na vjen prej mesjetës së vonë. Për mëne nuk kemi kështu të dhana. Fjala bes vjen pra si një institucion moral dhe juridik
e një shoqënie para shtetënore. Ne gjithë dim se Shqipnia ka qenë një shtet që ikte një paranori dhe vinte një paranori tjetër. Megjithatë, në thellësit e maleve të saj, në thellësit e relievit të saj shumë të vështirë gjeografik, kanë jetu popullsi, ka jetu një popullsi e lirë, pra një fshatarsi e lirë e cila vetëm kulturalisht e ka psu, po themi ne, atë influencën e këtyne e pushtimeve, por në fund fundit ajo nuk ka pagu as taksa dhe nuk e ka njoft shtetin pushtus, por është vetë qeveris me anë të ligjeve të mrendshme, me anë të ligjeve të shtëpis. Pra, dhe Besa ka qenë një institucion para shtetnor i cili të cilit në kohën e sotme i përgjigjen disa deg të sistemit gjysor, siç është për shembull noteria, ku ti shkon dhe angazhohesh për diçka, nënshkruan atje dhe ka marruar apo. E kupton? Pra, pak a shumë kët funksion e ka pas në kohën në kushtet e një shoqënie para shtetnore vetë qeverisë. Kuptohet që duke qenë pikrisht kjo marrëveshje, kjo kontrat verbale, gojore, një shtyllë e majtjes në kam të organizmit para shtetnor, por e strukturës shoqënore të fisit, ose të fshatit, ose edhe të krahinës, atëherë kuptohet që forca për të cilën Besa, the promise, është majtë në kam dhe ka funksionu në gjitha rastet, qoftë si detyrim, qoftë edhe si pasqyrim i asaj që ajo përfaqëson, atëherë dalim te fakti se Besa ka qenë një forcë morale, pra ka qenë një mekanizëm i kallun mëna karakterit njerëzit në formën e një detyrimi që nuk pranon as negocim, që nuk pranon as revokim, që nuk pranon as edhe rishikim. Pra, Besa është një institucion verbal a priori, po edhe marove. Pra, nuk e ka prerogativen e a posteriori, ta kam dhënë, po unë e kam pas gabim. Pra, Besa ishte, si të themi, gati një detyrim i verbër moral, i cili mantem kam mardhanjet shoqënore, mardhanjet midis individve, sidomos, por edhe mardhanjen midis individve edhe institucioneve shtetnore. Për shembull, tregohet se kur është nërtu ura e mesit në Milumin Kir, veziri i Shkodrës i kishte pagu një mjeshtri që kishte një brigadë madhe, i kishte pagu lekt dhe mjeshtri kishte hap gropat në afërsinë e urës, kishte shu gëlqerën atje dhe ishte zhduk. Pra, të gjithë kishin besu, pra, me në kërë vezirin e Shkodrës, që kanë qenë nga familja e këtyne e bushatasve, kishin besu se këj mjeshtri i urave, pra, gurgdhansi që kishte edhe 20-30 burra mas vetes, kishte qenë një mashtrus dhe kishin gjerë një urdhën kërkimi për te.
Pra që ai të jep të llogari edhe për parat që kishte marrë një kapar të madh, e kishte fut gëlqerën, po kishte marrë shumë më tepër se sa kushtonte gëlqerja. Atëherë, mas 20 vjeç, ai shfaqet prap, edhe vjen në pallat. Ku je ti? Ne po të kërkojmë, thot, në qiellet gjetëm në tokë, ajde këtu na jep llogarinë, se ti je edhe mashtrues. Thot, jo, jo, i thot, jam mashtrues. Unë tha jam besali, pra jam njeri që i kam marrë në besa ta pare, dhe kam marrë këtu me ju tërgu se një ure mirë nuk mund të bëhet me një gëlqere që shuhet sot, e të bëhet laqë nesër. Pra, gëlqereja duhet rritë pak e 20 vjetë në grupë. Edhe problemi u zgjidh gjithmonë duke respektu pra idejën e besës. Në botën shqiptare besa ka një karakter edhe mitologjik, sepse një pjesë e madhe e legjendave tona që na vijnë nga mesjeta e vonë, po themi se s'kemi noi indikator tjetër që na shkojë çik mandri, besa ka karakter mitik, mitologjik, fantastik, është e përzime me aftësin që kanë njerëzit në nështysen e këti do më thonë impulsi moral që nuk e pranoka karakteri i njeriut shqiptar të asaj kohë, po themini, të ngrihet edhe nga varri, të ngrihet edhe nga varri dhe të shkoj me kryt detyren e vetë dhe pastaj të kthehet prapë në varr, i qetë më në fund, sepse e ka kry këtë punë. Kuptohet që elementi fantastik, elementi mitik, elementi mitologjik, elementi legendar, elementi baladesk, tërgojnë e në radhë parë thellësinë e këtij institucioni, mërëna kohës. Thellësinë, pra nuk është një produkt i 100-200 vjeçar. Tërgojnë thellësinë e kësaj. Nga ana e mënyrës se si dhe përse institucioni i besës respektohet edhe në kushte ekstreme të pamundësis edhe të pa imaginushme, të regon se sa e fort ishte detyrimi moral që njerëzit kishin në njani tjetërit prej momentit kur kishin dhanë fjallën për diçka. Në jetën tonë të përdiqme, edhe sot, besa pra nuk është diçka që është zhduk komplet. Një pjesë e madhe e funksioneve të saj janë zëvendësu nga funksionet shtetënore, noteria, gjykata, ku di unë, firma, vula, deklarata, vetë deklarata, vërtetimi etj., të cilat janë pak a shumë të vlefshme. Por në jetën tonë përditshme, duhet kemi parasysh se besa ose kontrata gojore ose ajo që ne e quajmë evropianisht si një marrëveshje mes gentlemanësh, pra ku asnjëni nuk kanë mend me ja bën me hile me tjetrën, ajo vlen për çdo ditë, sepse ne mund kemi edhe probleme të vogla, por shumë të rëndësishme. Ne nuk mund shkojmë për gjithçka që kontraktojmë ose për çdo marrëdhënie që lidhim dhe kemi me tjetrin, nuk mund shkojmë tek noteri. Te noteri shkohet për probleme pasunijet, për probleme drejtash autorit, për probleme shpijash, për probleme trashëgimie, etj. Nuk shkohet që apo më vjen në orën 8, apo vjen në orën 8:30. Por edhe korrektesa e orarit e ka këtë element të besës. Pra, ti në qovë se je korekt, je njeri që e manë fjallën. Dhe në qovë se je njeri që e manë fjallën, je njeri që respekton the promise, që respekton besën. Problemi i besës metet një problem i përjeqëm, sidomos në atë që ne quajmë besnikëria ndaj vetes. Pra, njerëzit formohen, ka një botë mrençme e cila mund mos jetë e shfaqur, mund mos jetë e dukshme, sepse ai vetë
e ka për vete dhe e run me diskrecion, por nga ana tjetër, ne mund themi me plot bindjen se marrëdhënia që kemi me veten metet një problem bese. Sepse askush nuk mund shkojë, pra nga pikpamja juridike, nuk shkohet tek noteri me ban një marrëveshje me veten e vet. Nuk shkohet, nuk e parashikon ligji. Aje ka gjithmon noteria dhe ligji mi noterin e përcaktojnë marrëveshjen si diçka që bëhet midis dy individëve, jo midis mërëna të njëjtit individ. Pra, besa nuk është vetëm ajo që shohim edhe themi. Problemi është se ne në jetën tonë përdiqme, her mas heret i japim vetes besen për diçka. Dhe na e dim vetë se kush jemi nai kësaj ose nai asaj çështi. Unë që merrem me shkrime dhe që kam goxha vite, pra kam përmi 50 vjet që shkruaj libra, shkruaj poezi, shkruaj proza, shkruaj drama, merrem me kritikë, merrem me kulturologji e tilla punë. E kam një moment në jetën time të faktum që unë pa dashje, pa vetdije të plot dhe të qartë si kurse e kam tashti dhe që po e ndaj me ju, unë kam ba një pakt me vetën time. Dhe këj pakt me vetën time ka qenë një poezi e imja e vitit 1968, një poezi që nuk është nërë matë mirat e mija, por është poezia që i prin vëllimit tim Lulenate, dhe që pas ka qenë pra një lloj besdhënjeje, një lloj promis, ndaj vetes time në lidhje me rrugën që unë do merja në karrierën time si shkrimtar. Ajo ka një titull pak a shumë romantik, rinor, juvenil, ka diçka në aer, dhe si e tillë, kjo poezi ka një lloj angazhimi. Pra, ajo e vën ball për ball autorin, pra mu, unë vihem ball për ball me mënyrën si shkruhet letërsia në kohën e diktaturës, mënyra se si shkrimtarët dhe moshatarët e mi kanë një lloj konkursi për të kacavar në nërtesen e lavdive që jetë gjithmonë arti, por pa një përmtim në i vetes, pa e njohët veten e tyne, pra pa e ditë nëse nisen nga vetja, apo do të apërshtasin veten e tyne në i asaj që vjen nga jashtë. Dhe pikë ishte kjo poezi, e cila për mu ka qenë paka shumë një premtim ndaj vetes time që të metem besnik i disa ideve, metem besnik i një qëndrimi permanent të cilin nuk e kam lëshu kur dhe me siguri që nuk kam mend me lëshu kur më. Pra, unë them që në një kohë, kur të gjithë shokët e mi botojnë, shkrujnë, iknojnë asaj dhe asaj tjetër objektet të cilat mu nuk më nxirrnin këngën, atëherë unë në vend që të filloja, ose në vend që të ndohesha nga historia, e një brezit i cili kërkon afirmimin e vetë mirë ose keq në një kontekst historik që e ne nuk ashti kjartë, por që do të skjarohet, unë betohem, unë bëj zgjedhjen time të thellë dhe vetë sakrifikuese, sepse unë jam shkrimtar, po unë jam shkrimtar parini krijuese. Unë thjesht kam kriju
dhe i kam majt në të fshehta të gjitha shkrimet e mia për një kohë tjetër e cila në fakt erdhi, a kupton? E cila në fakt erdhi. Pra koha më dha drejt, nuk është se unë kisha noi aftësi profetike, po koha më dha drejt. Dhe unë ja pash hajrin, pra u favorizova shumë nga besa që i kisha dhanë vetes time, parimeve të mia, mësuesave të mi, parimeve të mia estetike, parimeve të mia morale, dhe në një kohë kur gjithë tjerët pra ishin bashku me tamtamet e një letërsie panagjirike dhe një letërsie të fort propagandistike, unë u ktheja shpinën atyne dhe thoja këto fjalë të cilat unë po i citoj. Ti më verbove, i them shpirtit tim, ti më shurdove, ti më vrave. Unë shof, unë një gjoj, e unë jam gjallë. Vërtet ka diçka në ajrë, po shkoj me fjetë shpirti. Pra, gjumi për mu ishte besa që unë i dhash vetës time me met besnik dhe mos me ik prej vijave dhe prej shinave të cilat edhe pse i ri unë i pas kisha pas gorxat forta. Kaq kisha, kush ka diçka për të pyet, unë jam i gatshëm dhe do t'i përgjigjem me sa mundem. Faleminderit.